dhe kjo është e mënyra, domethënë, që për të mbajtur dhe për të vrejtur lëvizjet e Serbisë, domethënë, në aspektin diplomatik të këto shtete, në mënyrë që të mos ndodhin veprimet e tila. Këtu edhe shteti shqiptarë dhe Shqipëria, diplomatia shqiptarë, dhe të mund të ndimon të Kosovën në këtë rast, duke mbajtur, domethënë, lidhje me këto shtete, cilat e kanë njohur Kosovën, duke e paralajmëruar në rast se bëhen veprime të tilla të diplomacisë serbe e tjerë. Në çdo vend të botës, por diplomatik ka takime, ka pritje, ka kontakte të përditshme, kështu që aty nëse Kosova rrinë vëmendshme, diplomatët e saj do të rrinë të vëmendshëm, sigurisht edhe nuk do të mund të ndodhin situata të tilla, se do të mund t'i preventonin ato. E qartë, ju falenderoj.